Protesta e 20 shkurtit përveç si një datë që kujton shëmbjen e kultit të diktatorit të fundit në Europë. Enver Hoxhës do të jetë edhe një ditë për gjithë shqiptarët, të cilët do të protestojnë kundër këtij sistemi që po instaluohet nga kjo qeveri. Një fakt i tillë është shpuar nga deputetja e Partisë Demokratike në qarkun e Shkodrës, Voltana Ademi, e cila në një intervistë për Star Plus ka deklaruar se kjo protest është një thirrje qytetare ndaj kësaj qeverie dhe këtij sistemi që po instaluohet në vend. 20 shkurtin për të gjithë ne, në fakt për të gjithë popullin shqiptar, është një datë e shënuar për simbolikën që ajo përfaqëson, por bëhet akoma aktuale më shumë sot. Për sa kohë që sistemi që po instalohet në përmasat e tij, në mallësinë e tij, në shtrirjen e tij, në mënyrën se si po vendoset, kërkon që të ketë një përgjigje nga të gjithë, jo vetëm nga opozita, jo vetëm nga partitë politike opozitare, por sidomos nga qytetarët, e demonstruar kjo përmes prezencës edhe marrjes pjesë aktive, duke denoncuar me forcë padrejtinë, duke denoncuar me forcë atë çfarë bëhet jashtë ligjit, nga ata që duhet në fakt ta respektojnë dhe të vendosin ligjin, nga shteti në këtë rast, dhe për ta denoncuar sidomos në aspektin që lidh me të vërtet jetën dhe ekonominë e familjeve shqiptare që për ditë po shohin një rënje të vazhdueshme dhe një pamundësi të vazhdueshme për të ecur, për të jetuar dhe në fakt, arsyet ekonomike pikë së parë duhet të jenë ato që të jenë motivi kryesor. Nga ana tjetër, Ademi deklaroi se kjo është edhe një protest e cila ka marrë edhe bekimin e ndërkombëtarëve për vetë vendimet arbitrare dhe antikushtetuese që po ndërmerren në kurrizë të integrimit të Shqipërisë. Do të reagojmë për sa kohë që ne shqiptarët kemi shumë të rëndësishme këtë procesin e ndërtimit të shtetit, kemi shumë të rëndësishëm procesin e integrimit dhe mendoj që të gjitha këto reforma të ndërmarra kanë cënuar atë vazhdimin e rrugës së drejtë drejt këtij procesi. Këtë nuk e themi vetëm ne, nuk e thot opozita shqiptare vetëm, nuk e themi ne deputetët në parlament, e thonë të gjithë donatorët të huaj, organizatat të huaj me cilët ne komunikojmë, qoftë në aspektin teknik, pa diskutim në aspektin politik dhe të mbështetjes që ata i japin procesit integrimit për Shqipërinë. Me këtë dua të them që angazhimi të gjithë qytetarëve është i domosdoshëm. Është i domosdoshëm për qenien tonë, për jetën tonë. Opozita shqiptare me 20 shkurt do të jetë në sheshin Skënderbej për të përkujtuar jo vetëm momentin e shëmbjes së bustit Enver Hoxhës në vitet 90, por për të protestuar për 4 muajt e qeverisë së Rama Meta, të cilët sipas PD-s po zhysin vendin në varfëri.